Neurokirurgu Henry Marsh është një figurë jashtëzakonshme, një mjek shumë i njohur anglez dhe pionier i përparimeve të neurokirurgjisë me kontribute të veçanta. Ndër të tjera, ai është autor i dy librave shumë të suksesshëm si Mos bëj dëm dhe Rrëfimet, jeta si kirurg i trurit. Prej disa vitesh me ftesë të neurokirurgut shqiptar doktor Mentor Petrelës, ai është dhe mik i shqiptarëve. Po si erdhi ai në Shqipëri? Mos ndoshta një kapriço e rastit, ashtu si kundër ardhja e Violës në Ilirinë e Shakespeare-it? Qëfar i pëlqeu ati syri jo të zakonshëm prej Britaniku tek ne? Po shkojmë tani ta pyesim, vetë. Ta dini se nuk ishte një sfide letë, por më duhet ta pranoj, se ishte shumë e bukur. How did you hear about si dëgjuat për Shqipërinë dhe shqiptarët? One of my patients in London Një nga pacientet e mia në Londër u bë ambasadore në Tiranë, Fiona McQuillan. Qeveria britanike më shkroi pas operimit dhe më pyeti nëse ishte mjaftueshëm e shëndetshme për të bërë ambasadore e radhës në Tiranë. Sigurisht që ishte. I thash që nëse do të takosh neurokirurg shqiptar, do të doja t'i takoja dhe unë. Shqipëria ka qenë një vend shumë misterioz dhe kisha interes ta vizitoja. I've read that you like music. E di që pëlqeni muzikën, artin, filmin, por dhe të ndiqni politikën ndër të tjera, cila ka qenë ajo ndjesi që u çoi drejt neurokirurgjisë. I did not really know about neurosurgery until Nuk dija gjë për neurokirurgjinë derisa u bëra mjek. Operime nga neurokirurg kam parë vetëm kur isha vetë një mjek i ri. Sa po pash një operim të tillë, e dija që ishte ajo që doja të bëja në jetë. Një tjetër shkas ishte edhe djali im që kishte tumor në tru kur ishte vetëm 3 muajsh. Kjo them se më ka ndikuar. E vërteta është se kur njerëzit shqiptojnë fjalën neurokirurg, ata frikësohen, por për disa si unë për shembull është një mister, vres mendjen përse. Mendoj se shumica prej nesh si pacient kanë frikë nga mjekët. Sëmundja vetë është e frikshme. Mendoj se truri është akoma më i rëndësishëm dhe dëmtohet lehtë. Si e vendosim besimin midis pacientëve dhe neurokirurgëve, varet nga kultura e vendit. Në Britani ne përpiqemi t'ju themi pacientëve të vërtetën, sado e frikshme të jetë ajo. Si mund t'i besosh dikujt nëse nuk është i sinqert? Është më e ndërlikuar në vende si Shqipëria, Nepali apo Ukraina, ku pacientët janë më pak të arsimuar dhe kanë frikë nga e vërteta. Nuk duan ta dinë, sepse pacientët dhe familjet e tyre nuk e përballojnë dot. Çfarë mund ta motivojë një neurokirurg përveç dëshirës për të ndihmuar njerëzit? Në fund të karrierës, shumica e mjekëve besoj se thonë që ajo është gjithnjë interesante dhe e mrekullueshme. Është mënyra e komunikimit me pacientët. Disa mjek nuk janë të tillë. Disa duan vetëm të bëjnë para, por në fund të jetës, kur shohim pas, paratë që kanë bërë nuk kanë shumë vlerë. Më shumë vlerë ka reputacioni dhe nderi ynë. Në librat e tu kemi lexuar se keni punuar në Nepal dhe Ukrainë. Pse vendosët të shkonit atje? Po, nuk jam fort i sigurt. Më pëlqen të shoh vendet e tjera, por jo si turist. Udhëtimi vërtet bëhet kur takon njerëz nga vende të ndryshme si miq. Ashtu e kupton se sa vendi ndërlikuar dhe i larmishëm është toka, por pastaj krijoj miqësi dhe e kthehem sërish në ato vende. Anxiety is a feeling that human beings. Çfarë është ankthi? A të bën ai më shumë pasionant? Po thuaj të gjithë artistët e kanë, gazetarët po ashtu. Nëse duan të jenë gjithmonë perfekt në punën e tyre apo jo? I think anxiety is an important. Mendoj se ankthi është një forcë shtytëse e rëndësishme për të gjithë ne. Kur u jap mësime mjekëve të rinj, u them që të kesh frikë është shumë e rëndësishme. U kam dhënë mësim qindra neurokirurgëve amerikan dhe anglez dhe kam mësuar se mjekët e rrezikshëm, mjekët e kinj, janë ata që nuk kanë frikë, që nuk kanë ankth. Duhet të kesh ankth, që të jesh i kujdesshëm. Ju kam ndjekur në disa dokumentar, por edhe në rrëfimet tuaja tregoni se teksa operoni i pyesni pacientët nëse duan të shohin trurin e tyre. Përse e bëni këtë? Well, when I do a patients
Operimi me pacientët të zgjuar bëhet për një numër të vogël tumoresh. Operacioni është më i sigurt nëse pacienti është të zgjuar. Shumica e pacientëve nuk duan ta shohin trurin, por disa duan. Është përvojë unike. As a doctor, doktor, teksa e lexoja librin tuaj më lindi pyetja, është ndërgjegjja burgi i mendimit. There is a lot of sort of scientific interest. Ka shumë interes shkencor për ndërgjegjen, sepse është kaq e vështirë ta studiosh atë. Ne nuk mund të dimë se çfarë është ndërgjegjja jonë. Ajo që është e qartë është që ligjet shkencore të fizikës dhe kimisë nuk e shpjegojnë dot se si ndahet ajo si lëndë fizike nga truri ynë. Ka vetëm disa hipoteza se ndërgjegja prodhohet në një farë mënyre nga truri, por nuk e dim se si. Mbetet një misteri madh. Çdo të ndodhte po të mendonte e njeriu me nën tru? Well, I mean, if you talk about free will, the idea. Nëse po flet për vullnetin e lirë, për idenë nëse jemi të lirë që të zgjedhim, atëherë ky është një argument i pafund fiziologjik, të cilit nuk ja di njeri përgjigjen e saktë. Por një pjesë e përgjigjes është që nëse disa njerëz kanë pasur trauma në pjesën e përparme të trurit, nisin të sillen keq. Humbin ndjesinë e moralit. Nëse jemi të arsimuar mirë dhe nëse kemi tru të shëndetshëm, mund të kemi shumë zgjedhje. Nëse kemi pak arsim, nëse kemi pasur dëmtime në tru, aftësia jonë për të bërë zgjedhje është më e vogël. Për të vazhduar më tej, do doja t'ju lexoja një pasazh që kam shkëputur nga një roman shqiptar dhe më pas do ju bëj një pyetje. If love is the juice, the body is the cup. Nëse dashuria është lëngu, trupi është gota. Gjatë jetës së njeriu, gota mbushet, zbrazet dhe mbushet prapë me lëngje të tjera, derisa thyet. Para se të thyet, kujtohet për lëngjet që ka pirë dhe vdes me shijen e tyre në gojë. Sikur Otello të vdiste, ai do të ishte një gotë që kishte provuar vetëm një lëngë. Dhe megjithse e kishte urryer Stefan Gjikën, Otello kishte arsye për t'i mbetur mirënjohës. Ai kishte dështuar dhe nuk i kishte zbuluar asnjë sëmundje, por duke kontrolluar për defekte të tjera, kishte gjetur në kokën e tij një gjë që Otello nuk dinte që e kishte. Doktor, a ka kompetencë njeriu të shohë brenda trurit të tjetrit? It comes back to this. Mos do të pyesësh nëse shoh dashuri apo urrëtie brenda ti. Mos haro se ky është vetëm një roman, por sfidë e bukur vërtet. Nëse kemi të bëjmë me një tru të dëmtuar, pjesa e përparme e tij ndryshon dhe personalitetin. E në këtë mënyrë ndryshon dhe aftësia jonë për të dashur njerëz të tjerë. Dashuria kërkon një tru të mirë dhe të shëndetshëm. Truri ndryshon me moshën. Otello, për të cilin po më flet, druaj se është shumë i ri. Njerëzit që dashurojnë, sigurisht, janë më të shëndetshëm. Kam lexuar në librat tuaj gjithashtu edhe për inteligjencën artificiale. A mundet që njeriu të ketë kompetencë të ndërtojë një mendje njerëzore? No, I don't think so. I mean, nuk besoj. Disa specialistë kompjuteri megaloman thonë se shumë shpejt kompjuterët do të jenë më të mençur se ne, por mendoj se është profeci, jo parashikim. Ka shumë pak gjasa, por nëse bëhet e mundur, do të duhet shumë kohë. Është një fushë shumë e gjerë me argumente dhe debate filozofike. Prandaj, ideja e një inteligjence artificiale që të bëjë gjithçka që bën njeriu është e rreme. Një makinë nuk ka emocione. Si mund të arrijet kjo? Dhe ky është problemi. Si mund t'i përfshijim në lojë ndjenjat që burojnë nga shpirti? Ato janë unikale dhe vijnë nga një botë që ne ende nuk e kemi eksploruar dot. So doctor, do you feel sorry doctor, a ndjeni i lodhur në këtë botë moderne? I'm very pessimistic about the future because of climate change. Jo, por po ndihem shumë pesimist për të ardhmen për shkak të ndryshimeve të klimës. Mendoj se bota është një vend i mrekullueshëm, mahnitës. Duhet të bëjmë çdo gjë të mundshme për ta mbajtur mirë. We have to accept it. Well, if we accept it, humanity will come to an end. Nëse e pranojmë këtë, njerëzimi do të marrë fund. Duhet të ndryshojmë plotësisht mënyrën se si jetojmë. Përdorim shumë naftë, shumë mish. Ngrënia e mishit është një nga kërcënimet më të mëdha për mjedisin. Shumë vendeve po humbaron ujë i pishëm. Uragani disa javëve më parë në Karajibe ishte më i fuqishëm i regjistruar ndonjëherë, kategoria e 5. Era lëviste me 300 km në orë. Kjo është diçka e re. Bota po ndryshon. Thank you doctor for this interview. Zotimarsh, faleminderit për këtë intervistë sot. Ishin leksione të çmueshme mbi rrëfimet tuaja si kirurg, por edhe më shumë. Faleminderit edhe një herë.
drive too. Thank you. I will. Promise. Will do. Thank you. Okay.